Policia e Kosovës ka njoftuar se në dy raste janë shoqëruar dy persona nga Zveçani pasi shtënjetve u janë gjetur armë dhe municione, të cilat janë konfiskuar nga autoritetet e rendit. Lajmi është bërë ditur në raportin 24 orësh të policisë, cilët kanë theksuar se në rastin e parë kanë sekuestruar armë zjarri, por zhvetia e fishek. Është shoqëruar në stacionin policor i dyshuari, pasi që gjatë kontrollit të shtëpisë së tij janë gjetur janë sekuestruar një armë zjarri, një pushë zhvetie, një armë tipit karabin dhe 29 fishek, thuhet në njoftim. Aty pretendohet se me vendim të prokurorit i dyshuari është liruar dhe rasti shkon në procedurë të rregullt. Rastin e dytë bëhet me dije se është sekuestruar një armë dhe një numër i konsiderueshëm i fishekëve. Është shoqëruar në stacionin policor i dyshuari, pasi që gjatë kontrollit të shtëpisë së tij janë gjetur dhe janë sekuestruar armë tipit karabin dhe 199 fishek. Po ashtu edhe në këtë rast me vendim të prokurorit i dyshuari është liruar dhe rasti shkon në procedurë të rregullt.